Të dashur qytetarë, si komandante supreme e Forcës së Sigurisë së Kosovës, jam e bindur se një FSK e fuqizuar është një Kosovë e fuqishme. Ushtria është një prej sukseseve dhe krenarive më të mëdha të vendit tonë. Si trashëgimtar të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, ushtarët e FSK-s kanë ditur të përfaqësojnë vendin me nder, gjithnjë duke treguar profesionalizëm të pashoq që padyshim i bën të denjë edhe qysh sot të jenë pjesë e ushtrive anëtare të NATO-s. Në përputhje me vizionin shtetëror për integrim me aleancën më të madhe, më të suksesshme ushtarake pra në NATO, jam angazhuar në forcimin e bashkëpunimit dhe koordinimit të ngushtë me partnerët tanë të udhëhequr nga SBA-t për antarësim sa më të shpejtë të Republikës së Kosovës në NATO, si dhe për koordinim të plot me leadershipin e NATO-s dhe shtetet anëtare të aleancës për mbrojtje të Kosovës nga çdo rrezik. E përderisa ushtria jonë çdo ditë po furnizohet me armatim modern që është një prej investimeve më të rëndësishme të këtyre viteve të fundit dhe po forcon kapacitetet për mbrojtje të vendit nga çdo rrezik, nuk duhet të harrojmë se kapaciteti dhe pasuria më e madhe që e ka Kosova, e rrjedhimisht edhe ushtria jonë, janë pikrisht njerëzit brenda saj. Prandaj, mirëqenia ekonomike e sociale ushtarakëve tonë, motivimi i tyre, mbështetja e avancimit të tyre profesional duhet po ashtu të shëndrohen në prioritet. Sepse jo rastësisht në ushtri asnjëherë nuk flitet vetëm për rekrutim, por flitet për konceptin e rekrutimit dhe mbajtjes brenda ushtrisë të atyre që janë rekrutuar, në mënyrë që një ushtri të arrijë kapacitetet e plota operacionale. Prandaj kam mbështetur vazhdimisht kërkesat që ushtarakëve tonë të mbulohen shtesat e rrezikshmërisë, shtesat për punë pasorari, mëditje për trajnime që zgjasin mbi një muaj dhe programet e tjera mbështetëse të cilat do të siguronin që njerëzit më të mirë e më të kualifikuar të vazhdojnë avancimin brenda FSK-s. Armatimi është jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe kyç për fuqizimin e shtetit tonë, por ai ka kuptim kur mbrapa armës qëndron ushtaraku i motivuar dhe i mbështetur. Në këtë frymë, angazhimi ynë i çdoditshëm duhet të jetë në drejtim të arritjes së këtij qëllimi, që është thellësisht në interes të shtetit tonë. Ndaj, të nderuar deputet, hapin e parë mund ta bëni qysh sot. Praktika e kuvendit ju lejon nëpërmjet procedurës së shmangjes të paraqitni amandamente edhe në seancë. Shfrytëzojeni këtë mundësi që t'i propozohet buxhetit të FSK-s t'i shtohet shumë e dur në mënyrë që ushtarakët tanë të kenë shtesat e rrezikshmërisë. Ato për jashtë orarit të punës, si dhe më ditjet për trajnime mbi një muaj. Ky do të ishte kontribut jashtëzakonshëm në fuqizimin e ushtrisë sonë dhe një lajm i mirë në fund vit për secilin që sot i shërben atdheut. Si alternativë, kjo çështje do duhej të shqyrtohej në momentin e parë të rishikimit të buxhetit. Efikasiteti dhe efektiviteti i operacionalitetit të FSK-s, krahas ndjenjes së detyrës dhe përgjegjësisë ndaj kushtetutës dhe atdheut, është i ndërlidhur ngushtë edhe me shkallën e mirëqenjes sociale ekonomike të tyre dhe të familjeve të tyre. Prandaj edhe kam propozuar programin shtetëror për mbështetjen e FSK-s në 8 pika tashmë të publikuara, ku përveç shtesave që tashmë i përmenda, përfshihet edhe sigurimi shëndetësor për ushtrinë, çështja e banimit për ushtarakët dhe familjet e tyre, funksionalizimi i spitalit ushtarak, përmirësimi i cilësisë së ushqimit, krijimi i fondit kredituës dhe çështje të tjera, të cilat kur të përmbushen, do të ndikojnë fuqishëm në ndërtimin e FSK-s edhe më profesionale, edhe më të motivuar, edhe më të fortë. Të dashur qytetar, përpjekjet e Serbisë dhe përkrasve të saj në Kremlin për ta minuar stabilitetin e brendshëm si dhe pozicionin ndërkombëtar të Kosovës sa vijnë e shtohen. E po kështu, shtohet përkushtimi dhe mobilizimi ynë për t'i parandaluar ato. 24 shtatori vitit 2023, mëngjesi fatal në Banjsk për shkak të aktit të agresionit të Serbisë, ishte dëshmia më e qartë e kësaj. Atë mëngjes, heroi ynë, Afrim Bunjaku me shok, i treguan Serbisë dhe gjithë dashakeqve se Kosova nuk ka asnjë pëllëmb për të falur dhe se mbrojtja e shtetit tonë është betimi ynë i përjetshëm. Ende, 424 ditë më pas, nuk ka llogaridhënie e as drejtësi nga ana e Serbisë. Serbia vazhdon minimin e përpjekjeve të vendeve të tjera të rajonit për paqe, siguri dhe stabilitet të qëndrueshëm në rajon. Duke i shërbyer agjendës Rusisë së Putinit me format më perfide të luftës hibride në mbajtjen e tensioneve të vazhdueshme e duke synuar shkatrimin e vendeve fqinje.
Republika e Kosovës dhe qytetarët e saj qëndrojnë dhe do të qëndrojnë fuqishëm mbi vlerat e lirisë, paqes, demokracisë, përderisa institucionet tona vendore të sigurisë dhe mbrojtjes janë të përkushtuara maksimalisht që në bashkëpunim të plot me aleatët tonë të sigurisë të mbrojnë integritetin territorial dhe sovranitetin shtetëror, si dhe të sigurojnë zbatimin e kushtetutës dhe ligjeve e të mbrojnë jetën, pronën, liritë dhe të drejtat e të gjithë qytetarëve pa dallim. Dialogu me Serbin i udhëhequr nga Bashkimi Evropian. Fatkeqësisht ka qenë komplet i pabalansuar me një trajtim të padrejtë të Kosovës dhe një akomodim të vazhdueshëm ndaj Serbisë. Fakti që në tavolinën e dialogut sot, shteti që krijoi agresion ndaj Kosovës, pra Serbia, nuk është nën masa. Kurse viktima e këtij agresioni, pra Kosova, është nën masa, është dëshmia më e qartë e këtij kësaj mungese të balancit. Prandaj është e domosdoshme që të ketë reflektim rreth kësaj qasjeje, nga të gjitha ata që vërtet dojnë paqe e stabilitet afatgjatë në rajonin tonë. Por kjo nuk do të thotë se edhe ne nuk duhet të vetë reflektojmë për rrugën e deri tanishme, dhe të mendojmë se si mund t'i bëjmë gjërat edhe më mirë. Më duhet të theksoj me keqardhje që propozimet që shpesh kam bërë për përmirësimin e këtij procesi janë ballafaquar me një sër dezinformatash e sulmesh të ulta që nuk i kanë hije askujt në Kosovë. Për të qenë edhe më e qartë, kur unë kam propozuar që drafti i asociacionit të fillohet të diskutohet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në mënyrë që kjo çështje mos t'i lihet në dorë as llajçakut, as të tjerëve që nuk besojnë në pavarësinë e Kosovës, kjo nuk ka nënkuptuar asnjëherë që unë kam kërkuar themelim të asociacionit, por ka nënkuptuar se më shumë i kam besuar vetvetes son dhe Amerikës, se sa disa byrokratëve nga shtete jonjose. Kam besuar se një draft statut ku mbrohet kushtetuta, ku mbrohet sovraniteti, ku mbrohen kufit dhe ku mbrohet funksionaliteti shtetit, shumë më mirë hartohet nga vetë ne, që kemi marrë mandat të mbrojmë Kosovën, sesa nga disa ekspertë të jashtëm që kur nuk kanë besuar në projektin e Kosovës së pavarur, sovrane.